Tani në aspektin teknik se si ka reagu qeveria në ato momente, pajtohemi të gjithë, do të thotë me atë pjesën, po s'bën me fragmentarizu, se momente që fragmentarizojnë vetëm një veprim, më pas e prodhojmë një narracion që mund të ketë ndikim në opinion, po prandaj isha tu e diskutu me zonën se vi se i ka përcjell. Ka mundësi, po atë që isha duke diskutu me zonën se te e din kur kalon në Parlamentin Evropian, shumë pak çështje Këshilli i Evropës mos po kujtohet, ndonjë që është i tjetër, prandaj po du ta di se Këshilli i Ministrave nëse ka vënë më pas një kusht tjetër. Praktika ka dëshmuar se momenti që është votu politike varësisht pi specifika apo për vendin. Apo flasim mirë po s'ka pas në votës. Ata kur doin ta shtojnë edhe një kusht plus. Sa i përket zonjës Osmani, kjo ka ndonjë gjë vazhdimisht. Që s'ka qenë ta marr një përgjigje. Sepse do t'i pyesë. Aspektin teknik e dhon, pajtona më që deklaroi, po nuk është krejt realiteti i përmbyllën vetëm në qatë veprim, se edhe zonja Osmani... Momenti i zgjedhur për dhënë këto deklarata pëzhari... Kjo është një çështje tjetër. Në basë do të diskutojmë edhe në një emision tjetër... Prandaj pyeta për minuta... Do të merë ko gjatë, po një pëthemi përgjigje shkurt. Observim shte i shkurt. I shkurt, observim i shkurt. Për shi, zonja Osmani, po ashtu është edhe një aktore politike. Është edhe një politikane cila ka pas një marveshje me Levizjen Vetëvendosje, janë zgjedhjet që do të mbohën tashmë është saktu data. Osmani po reaktivizohet për zgjedhje? O jo, i sharon pozicionet, sepse ata i kam pas një marveshje, kryesisht narracioni ka qenë ne të rritë do t'i pensionojmë ata vjetrit. Dyshja e shpresës. Shë është ndërtuar... Ta shti shesës cila do tjetë vazhdimësia. Moja që kam bërë për shtypje të zonja Osmani, të pak të nuk lavdrojnë një ministër të vetën. Për shembul ka pas shumë subvencione që janë dhe nga Ministria Bujqësis, përmenda si një prej ministrave me aktiv. Jo, mund të mos përshëndet është qështje, për nëse janë ministra të një partije që e ka pas emblemen të ndë. S'kam pas, s'kam partije, në një që kam bërë prezidentë. Po, po, mirë po, ajo e tha korekt në aspektin kushtetus, po që është identifiku me partinë Guza, ajo dihet. Pra ndaj mund bëri përshtypje, kishte pak një prirje me i pa gabimet më shumë, se sa me e shprej të qka qoftë edhe pozitive që ka ndodhë gjatë këtyre 4 viteve, në këtë tjetër me reduktu të një... Si e lezon këto prirjen për me pa gabime në këtë moment? Para elektoral, elektoral... Ka, nuk e di, e kam përshtypjen ka një hedhrim ma te për emocional, se sa konceptual, nuk e sulmon të zotin Kurti, shumë vrajsht... Shë ka mas përveriju një jepte të të... Jo, absolutisht, ndo njëherë, për disa taktika, thështë e se unë duhet të ndërhyja si presidente, veçanërisht në procesin e organizimit të zgjedhjeve në veri pas braktisis nga kryetarët e komunave atje, nuk ishte aqë sa u mundua t'i jepej jehon, pra kritika asaj, kishte gjëra dhe shumë racionale, po që ka një hatër mbetje që ndodhë gjatë rukëtimit dhe 4 vite, dhe ajo zdojnë të diskutim. Unë një prej atyne që e përmenda ishte se si, ajde me zonjën Gërvalla, patën shkëmbime muzikore, po